Jemi tashmë në një tjetër hapësirë Arbor dhe pikërisht në atë bisedën që ne zhvillojmë gjithmonë të mërkurave me ekspertin e ekonomisë, mikun e përhershëm tonin javë për javë, zoti Fatos Çoçoli. Fatos, mirëmbrëma, si gjithmonë, me kënaqësi do marrim edhe sot në atë tema ekonomike që ti ke përgatitur, jam i sigurt, me shumë merak dhe me shumë detaje. Çfarë kemi mbrëmjen e sotme? Është diçka edhe aktualiteti. Do në gjithë një ne përpiqemi që temën ekonomike që duam të përshtelojmë me qytetarë që në ndjekin, ta kemi edhe me qëfar ndodhë realisht. Dhe do shta Migena mund në thotë diçka më tepër për lidhjen që është bërë. Në lidhë me një vizitë zyrtare të kryeministrit Edi Rama, në një takim që e ka patur me sekretarin amerikan të shtetit zotin Antony Blinken, ku i fundit i ka shprehur mbështetjen e hapur 100% që Amerika ka për nismën e Ballkanit të hapur. Diplomaci ekonomike. Po, është edhe diplomaci, është edhe faktori ekonomik, interesit ekonomik që është shumë i fuqishëm, qoftë nga pala amerikane, po kuptohet neve vetëm mirë kemi nga kjo interesimi tyre për Ballkanin e hapur. Çfarë mund themi në lidhje, presim pak dhe tabela. Çfarë mund themi në parentez, Fatos, para se regjia na ndihmoj edhe të fusim tabelat. Po. Shtetet Bashkuara të Amerikës janë kampioni i tregtisë së lirë, i liberalizimit tregtar. Pavarësisht nga ajo periudhë 4 vjeçare e fundit e periudhës epokës Trump që kuptohet Amerika u, si thua, u kthye tek proteksionizmi, saj proteksionizmi. Se mund t'ja vënë vërtet emrin mbrojtje shumë e fortë, xheloze e fuqisë punëtore dhe e kapacitetet prodhuese brenda kufive të saj. Në periudhat e mëparshme, sidomos në të dyja, si thua, mandatet e Obamës, kanë qenë gjithë një kampion të tregtisë lirë. Globalizmi, por i globalist. Globalist, 24 karat, që i themi ne. Dhe kjo është edhe arsyeja pse tashti vetë sekretari amerikan i shtetit e dha të plot mbështetjen për një strukturë, për një proces liberalizimi tregtar. Ato, pas të futëm në detaje, mos lidhet kjo edhe me doktrinën që kanë demokratët në shtëpinë e bardhë, ndërkohë që zoti Trump vjen nga kampi i republikanëve, një kamp më konservator. E drejtë, është si thua, idetë konservatore shkonin mirë me mënyrën se si ish presidenti ishte formësuar. Formësimi i tij ishte që ti ishte populist në ekstrem, në kuptimin që çfarë do klasa punëtore amerikane, votuesit më të shumicës në atë vend. Ata duan vende pune, ata duan rroga më të larta, dhe ai u premtoi këto gjëra. Taksa më të ulta u premtoi këto. Po si mund të realizonte? Mund të realizonte vetëm me një kthim dhe një frenim të ekspansionit të kapitalit amerikan jashtë. Ekspansioni i kapitalit ne e dim të bën të shtysh të jesh kampion i hapjes, i liberalizimit të ekonomisë. Megjithatë, çfarë thot historia, zoti Çoli, për nisma të ngjashme apo për iniciativa dhe përpjekje të ngjashme të një bashkëpunimi të tillë ekonomik dhe të lëvizjes së qytetarëve? Pavarësisht nuancave se Arbri e kapi me të drejtë që kemi një parti pak më konservatore që është partia tashti në opozitë në Amerikë, partia konservatore e cila i shikon pak më, si thua, me më pak optimizëm shtrirjen botërore edhe ekspansionin e kapitalit. Por faleminderit për pyetjen Migena, se realisht që në 1994 kanë qenë kampion të marrëveshjes së tregtisë së lirë në radhë të parë në vendin ku jetojnë, në hemisferën ku janë, në Amerikën e Veriut. Dhe prej atëherë ne e dimë, është emri NAFTA, është kjo marrëveshje tregtisë së lirë, ka qenë iniciuesit, gjeneruesit e kësaj marrëveshje, për të vazhduar pastaj edhe me partneritetin transatlantik të tregtisë dhe mund t'i lexojmë si thua edhe me nismën e fundit, të lutem Migena. Po, i partneritetit transpajsor, pra nisma e partneritetit transpajsor me 11 vende të tjera të pajsorit, më e madhja, nismë tregtare e lançuar nga administrata e presidentit Obama në atë kohë, ish presidentit, ndërkohë Antony Blinken ishte zëvendës sekretari i shtetit për gjatë periudhës kohore 2015-2017. Po, flitet për vende shumë të mëdha, Japoninë me radhë, në situash të Azisë dhe të pajisorit, dhe në atë kohë ka qenë realisht një nismë e mbështetur edhe nga vetë zëvendës sekretari shtetit, që sot është sekretari shtetit, shteti, në kohën e 2015-2017, në sekretarin e shtetit Hillary Clinton. Mirë, përfitimet, kush janë, ndoshta, në makro? Në nivel makro janë që kemë shumë vende të lira pune, pra të hapen vende të reja pune, të rritet prodhimi i përgjithshëm ekonomik, në radhë të parë rritja ekonomike është 1% më shumë, vetëm në rast se do të ishim të 6 vendet e Ballkanit,
që do të aderonin në nismën e Ballkanit të hapur, që nga ky vit, pra nga ky vit arbër 2022, neve do të kishim 1%. Po çfarë do thotë 1%? Ne jemi 13.8 miliard euro. 138 miliard, milion euro të jep me njëherë liberalizimi i tregtisë. Ky është një përfitim i prekshëm. Vetëm me, si thua, gjysma gjelin, me tre vende që jemi tani, edhe është 0.4%. Pra, sërish, jemi vetëm në anën e përfituesve. E lexojmë pak Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tregtia e lirë globale ofron mundësinë më të shkëlqyer për të përmirësuar mirëqenien njerëzore gjatë 15 viteve të ardhshme. Ka ndihmuar tashmë më shumë se 1 miliard njerëz të dalin nga varfëria gjatë çerekut fundit të shekullit 96, 2021, bëhet fjalë për periudha 25 vjetëve të fundit. Megjithatë, ju thoni që edhe Bashkimi Evropian e mi pret krahapur Ballkanin e. Të pam vet, domethënë të gjithë gazetarët që ndoqën në samitin e Tiranës të 20-21 dhjetorit, pan mesazhin e dhënë nga të themi ministri i zgjerimit i Bashkimit Evropian, i qeverisë, i Komisionit Evropian, që ishte pikërisht Oliver Vaheli. Por Vahelit kërkojnë ndjes, i cili mund ta lexosh Migen, edhe kjo është e rëndësishme. Ne mendojmë se ky është mesazhi më i mirë që rajoni mund të përçojë, që jo vetëm është gati për bashkëpunim rajonal, por po bën atë mund të më përfshini si mbështetës të Ballkanit hapur. I ftoi tre partnerët e tjerë të kthehen këtij bashkëpunimi rajonal përmes tregut të përbashkët rajonal. Ballkani mund të shtojë 1/3 e rritjes së prodhimit të brendshëm bruto ekzistuese. Kështu është shprehur kryekomisioneri Vaheli, pikërisht në këtë takim të mbajtur më datën 21 dhjetor të vitit të kaluar, duke i bërë ftesë edhe tre vendeve të tjera. Këtë shifër e ka konkrete, sepse që nga 2004, kur u futëm në Bashkimin Evropian, pra në tregun e hapur, vende si Polonia, vende si Kroacia, më vonë në 2007 në Emerald, ato realisht brenda një periudhe më pak se 15 vite drejt tashti e kanë rritur me 1/3 prodhimin e tyre kombëtar. Kështu që ai është realisht me statistika të sigurt të betonuar. Mirë, do të pyes pak me metodologjinë që ke përdorur për pjesën e parë që ka ndalë mbi 1 miliard persona në gjithë botën nga varfëria. Është raporti i OECD-s. Po. Pra, janë raporte ndërkombëtare që masin përfitimet e asaj që ti e përmendë me të drejtë globalizmit dhe të faktit të mirëqenies së rritur që jep tregtia e lirë. Shpjegohet me tre arsye shumë të thjeshta, Arpër. Së pari, në qoftë se ti nuk ke tarifa doganore, që janë zakonisht produkte të proteksionizmit. Madje proteksionizmi i fortë, dumpingu, të gjitha këto mënyra qasje me tarifat doganore, me tarifat edhe jo doganore, gjithashtu problematika në dhënien e licencave për eksportues që konkurrojnë produktet vendase me radhë. Të gjitha këto e frenojnë tregtinë. Në rast se ty të frenohet tregtia, ti nuk ke më atë rritje të cilave investimeve të huaja, sepse një tregti i hapur, një treg i hapur i shton investimet e huaja. Dhe tu si thua është kyçi i përfitimit të një vendi. Ne mendohet se nëse do të funksionojë normalisht, do jenë të 6 vendet, ky treg i hapur i Ballkanit në pjesën që kemi ne, jug perëndimor, atëherë ndoshta investimet e huaja mund të dyfishohen për një periudhë 10 vjeçare edhe në vendin tonë. Vetëm prej hapjes. Mirë, do të pyes edhe pak më tej, po ndalim te tabela e radhës. Çfarë puna sjell Ballkani i hapur, themi për fillimisht në aspektin e tregtisë apo të ekonomisë, një bashkëveprim mes këtyre vendeve? Po, është praktikisht përgjigja me fjalë të tjera e pyetjes së sapo bërë. Mirë, për të ndalur në cilësimet konkrete? Të lutem. Nëse 6 ekonomitë e Ballkanit jug perëndimor bashkohen me Ballkanin e hapur, rritja ekonomike mesatare për secilin vend shtohet me 1% çdo vit. Në tregun 12 milion banor të tre vendeve anëtare të Ballkanit e hapur, sot rritja ekonomike shtohet me 0.4% çdo vit, ndërsa totali i përfitimit vetëm për këtë vit shkon në 78 milionë. Për të tre vendet së bashku, sepse ende përfitimi nuk është në ato nivele, po të ishin të gjashtë. Mirë, Fatos, por duhet të pyes pak për të bërë edhe ato kundër argumentat që janë ngritur edhe nga shumë analistë, sidomos në Kosovë, pasi Kosova, Mali i Zi, Bosnia nuk janë pjesë e kësaj iniciative, nuk e kanë pranuar. Ashtu është. Ndërkohë që është pjesë Maqedonia e Veriut, Shqipëria dhe Serbia. Nëse do kemi një Ballkan të hapur dhe të gjitha shtetet do jenë pjesë, a favorizohet ekonomia e Serbisë për shkak edhe të avancimit të saj, jo vetëm në kapacitet dhe burime njerëzore, por edhe në burime natyrore, por edhe në know-how ose eksperiencën e gjatë që ajo ka në fusha ndryshme të ekonomisë, në fabrika, po edhe në prodhimtari? Në periudha fatshkurtë, patjetër. Është logjika ekonomike që të jetë një përgjigje pozitive, afirmative të kësaj pyetje që sapo bëre Arbër. Por ne kemi eksperiencën e Schengenit. Nuk është pa gjaj o eksperiencë. Në fillim frikrat kanë qenë të njëjta, se mos dominuese do ishte vetëm ekonomia gjermane. Po.
Por firmatarët, 6 vendet firmatare të Schengenit që në vitin 1984, është viti i largët, pra, i bie gati një gjysmë shekulli, 40 sa vjet, në fakt 38 vite më përpara, vunë re që përfitimet i të kalonin këto vështirësi të momentit. Pra, fillimisht vende si Italia, vende edhe aty afër Spanja ishin dyshuese. Pastaj kur pan që përfitimet ishin shumë më tepër se sa humbjet, ju bashkuan. Tani që flasin, pas 38 vjetësh, Schengeni është jo më 6 antarët e parë që u formuan në atë kohë, po jemi 28 vende. Pra, kemi edhe vende që nuk janë antare të Bashkimit Evropian, si për shembull Zvicra. Pse? Sepse paqë, po ti je antare e Schengenit, ke më shumë përfitime me tregtinë e hapur sesa po të qëndrosh jashtë kësaj loje. Me interes në fakt shihet edhe lëvizja e qytetarëve në pikat e kalimit kufitar Fatos. Ti ke përmendur faktin se lëshohet numri ID-ve jo për Ballkan për aplikim për një leje të vetë me pune, të tre shtetet kanë problem mungesën e fuqisë punëtore në sektor të ndryshëm. Serbia në rastin e industrisë ndërtimit, Shqipëria në atë të turizmit, por Maqedonia e Veriut në atë të pjesëve të këmbimit dhe kjo çfarë do të mundsonte? Kjo do të mundsonte qytetarëve që nëse kanë dëshirë edhe kanë mundësi të gjejnë një vend pune në një vend në Ballkanin, pjesë të Ballkanit të hapur, ata s'kan nevojë as të bëjnë aplikim për të marrë vizë, as të ndjekin procedurat pak që marrin kohë burokratike për të shkuar dhe pranë kompanisë që i kërkon edhe që kanë bërë një marrëveshje në parim, ndoshta edhe një kontratë që ta të prekin 2-3 muaj që mund të dëmtonte, por mjafton më njëherë numri i ID-s dhe hapen kufit, e kalon pa me një çek të thjeshtë pasaportës tënde, të kartës tënde të identitetit dhe ti je në vendin që ke dashur të punosh në rast të një studenti serb që mund të dojë për shembull të punësohet si guid për shkak të dijeve të gjuhëve në Shqipërinë e Jugut, ai do të vinte. Në rast se do kemi një student shqiptar që mund të dojë të jetë tek IT-ja që e kanë të zhvilluar në Beograd apo në qytetet e tjera të Serbisë sërish, ai nëpërmjet ID-s do të jetë tërësisht i favorizuar. Këto këmbime mund të bëhen shumë më lehtë nëpërmjet Ballkanit të Hapur, këtyre procedurave të përsanisur. Mirë Fatos, potenciali nuk është shfrytzuar ende, por kemi në mes problemin politik dhe mosnjohjen e Serbisë të Kosovës. Beson që kjo është pengesa kryesore në patjen e një Open Ballkan të plot, në momentin që kjo kalohet automatikisht në shkojmë të kjo pikë që ti ke ngritur me të drejt, apo ndoshta edhe Bashkimi Evropian, që ka ndoshta edhe pagesa më të larta, është një treg më tërheqës për krahun e punës? Jam i bindur që, si thua, tërheqjet e Ballkanit të Hapur do ta bëjnë të tyre. Pse po e them këtë, Arber? Në të kujtohet kur Europa, plakta që quajmë kështu Evropa Perëndimore, sapo kishte dalë nga lufta e dytë botërore, ne kishim një antagonizëm jashtëzakonisht të madh mes francezëve dhe gjermanëve. Kinë qenë palë ndërluftuesin, janë therru me njëri tjetrin dhe mendoje se kur nuk do t'i besojnë njëri tjetrin. Për shkak të tregtisë së hapur u bën ndër bashkëpunëtorët më të mirë. Pra unë mendoj se përfitimet e tregtisë, përfitimet e rritjes së mirëqenies do të hapin dhe do të sheshojnë shumë kontradikta të mëparshme. As që diskutohet që mosnjohja e Kosovës nga ana e Serbisë është një, si thua, pengesë shumë e madhe. Është kryesorja në fakt. Ashtu është që Kosova të marrë pjesë me zemër të hapur në këtë iniciativë. Po gradualisht, ndoshta edhe me ndihmën e Shtetit Bashkuar të Amerikës, mundet që të jetë një proces kalimtar drejt njohjes dhe aty ndoshta mund të hyjë dhe Kosova dhe të jetë një pjesëtare e plotë e Ballkanit të Hapur. Kemi po ashtu edhe doganat e tre shteteve të cilat janë zotuar të vendosin kurs si shtesë të pikat kufitare për kamionet e kompanive me statusin e operatorit ekonomik të autorizuar, fituar në vendin e origjinës, që do të thotë se sipërmarrjet kanë plotësuar të gjitha standardet vendase dhe ndërkombëtare për të kryer shtoganimin dhe kontrollet e nevojshme dhe për dorësuar dokumentacionin në shërbimin kufitar në mënyrë elektronike. Kjo krijon kushtet që kompanitë të tilla të kalojnë kufin pa vonesë, vetëm në vizja qytetarëve, por edhe mallrave me lehtësira. Kjo është një nga situash favorizimet kryesore që në radhë parë dhe vendet e Schengenit e pan, e njoftën se sa shumë u vlente. Ishin vende kufitare dhe bllokoheshin nga procedura burokratike, siç i kemi tani ne edhe me Kosovën. Me Kosovën e kemi aktualisht. E kemi diskutuar shumë. Po hapet rruga ndërkohë për një bashkim doganor të nivelit më të lartë, të quajtur treg unik që parashikohet mes viteve 2023-2025. Po, është e ardhmja. Dhe nuk kupton thoni ju? Një
politik përbashkët do nganore, atë që praktikisht po ndjek sot Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian është një treg unik, treg i bashkuar. Dhe politika e tyre doganore i ka ndihmuar çdo vendi, pavarësisht se është Malta, një vend i vogël, apo është Gjermania, një vend gigant. Në nivel të, kështu që mendoj Arbër që edhe problematika që kemi tani se mos mielli serb do të dominojë duke qenë se do bëhet si thua liberalizimi tarifave doganore dhe gjithçka. Gradualisht ajo do të krijojë një masë mbrojtëse, sepse jo hapja bëhet e menjëhershme. Edhe në Bashkimin Evropian ne do të hym gradualisht, nuk do të hym menjëherë. Mirpara se shkojmë atë edhe një pyetje tjetër, Fatos, me ajsa kam lexuar edhe analistë të ndryshëm, në gjithë këto zhvillime të rëndësishme që na presin së shpejti. Ashtu është. Beson që favorizojnë gjithmonë ekonomitë më të mëdha apo dhe çfarë duhet të bëjnë ekonomitë e vogla si ekonomia e Shqipërisë që të jenë konkurruese me disa ekonomi rajonale që kanë një eksperiencë pak më të gjatë dhe nuk kanë probleme si për shembull problemi pronave që është një problem i jashtëzakonshëm për turizmin në Shqipëri. Këshilla kryesore për ekonomitë e vogla në këtë rast edhe ne fusim veten, sepse pavarësisht se jemi shumë të krahasueshëm arbër me Maqedoninë e Veriut, nuk jemi të krahasueshëm me ekonominë numër 1 dominuese të rajonit që është ekonomia serbe, është që të mendojmë mirë në momentet e hapjes se çfarë sektorësh ne do të mbrojmë përkohësisht. Pra, çfarë sektorësh ende do t'i mbajmë në një regjim të përcaktuar dhe jo atë të hapjes së lirë të zerimit të tarifave doganore. Këto sektorë mund të jenë shumë mirë, peshkimi, mund të jetë shumë mirë një pjesë e madhe e bujqësisë, por sektorë të tjerë e kanë nevojë hapjen. Për shembull sektori i ndërtimit. Përse jo kompanitë tona, një lloj siç ndërtojnë lehtësisht në Kosovë, pavarësisht problematikave, apo në Maqedoninë e Veriut, mos ndërtojnë edhe në Serbi. Apo në Serbi. Që është një treg shumë i madh. Por i kemi kompani të suksesshme që e kanë treguar veten në rrugët tona në gjithçka. Pse të mos dalin? Në këtë kuptim, realisht po të mbrojmë këto industri baby industries që quhen, pra industri ende në pelena që janë në lindje sipër dhe kanë vështirësitë e para të ambientimit me tregun, me masat e dura, kuptoj të dakordsuar edhe me palet e tjera në Ballkanin e Hapur, jam i bindur që mund ta përballojmë. Ato humbjet, do kemi. Valët e para. Humbjet do kemi se s'bën. Do të thonë siç i kanë patur dhe vendet e tjera. Po vendet e tjera janë treguar shumë, si thua, realiste, kanë parë vërtet është një politikë ekonomike realiste. Ka parë sa vlen në një peshë të balancës. Humbjet që ke me çfarë përfitimesh ke. Pandë që përfitimet i kalonin me herë humbjet dhe prandaj vendosen u antarësuan në Schengen. Në gjithë këto 38 vite është vetëm një kalvar i vendeve që kanë kërkuar. Arbër, thjesht për të më besuar, një vend i vetëm nuk është larguar nga Shengeni. Nuk ka kërkuar të largohet. Ora unë u pendova. Nuk e ka bërë. As Malta, as Liechtenstein-i, as Luksemburgu. Kjo është ardhmja e rajonit, nëse duket. Është e padiskutueshme, aty do shkohet. Prandaj edhe e tha aq fort Blinkeni 24 orën përpara. Janë 100% me Ballkanin e Hapur. Se Ballkani i Hapur nuk kupton tregtia e hapur. Po të mos jesh si thua partizani tregtisë e hapur për çfarë do jesh, sepse është e ardhmja e ekonomike e vendit tënd. Mirë. Do të kalojmë tek marrëveshjet, tek tre pikat e marrëveshjes të cilat janë firmosur dhe nënshkruar në 21 dhjetor të vitit të kaluar, ndërmjet këtyre vendeve të cilat tashmë janë pjesë e iniciativës. Kalojmë tek marrëveshje tabela tjetër. E kishim parë. Po, si të thua, Ballkani i hapur konkret kalon përmes marrëveshjeve të Tiranës. Në ato marrëveshje kur do t'i lexojmë Migen do të shikosh që edhe Korsit, edhe faleminderit Regjis. Marrëveshja për kushtet për qasje të lirë në tregun e punës të Ballkanit Perëndimor, marrëveshja për bashkëpunim në fushën e veterinarisë, sigurisë ushqimore. Tu hyn ajo ideja është e para që përmend edhe lexove. Në këto vende, si dhe Shqipëria dhe Serbia, Maqedonia po ashtu, nënshkruan marrëveshjen dyparqëse për njohjen e ndërsjellë të operatorëve ekonomik të autorizuar. Ajo Korsia që do të jetë vetëm për këto kamion, që të mos humbasin me orë dhe me ditë në doganë. Po, si dhe marrëveshja për ndërlidhjen e skemave për identifikimin elektronik të qytetarëve të Ballkanit Perëndimor. Pra kudo me numrin tënd elektronik ti je i qytetar tashmë i Ballkanit të Hapur. Unë mendoj që gjithmonë sfidat në këto raste të nënshkrimit marrëveshjeve qëndrojnë pikërisht në zbatimin e tyre, në faktin se a mund dhe a duhet, domethënë të zbatohen në kohën që ato mund të hyjnë në fuqi. Faleminderit për të pyetjen, sepse realisht sfida është zbatimi konkret në praktik. Neve kemi 90 marrëveshje për shkakun me qeverinë e Kosovës. Mi po pak është zbatuar. Dhe kjo është arsye që edhe pse kemi potencial të jashtëzakonshëm arbër të marrëveshjeve të investimeve të bashkëpunimeve tregtisë import-eksportit me Kosovën,
neve kemi 9 potencial. Pra, realisht, eksportojmë dhe importojmë 4-5 herë më pak se sa që mund të bënim, po të mos kishim këto bariera. Qoftë doganore, qoftë jo doganore. Këto, por kjo duhet theksuar që këto marrëveshje janë më shumë me Maqedoninë e Veriut, sepse me Kosovën është tjetër diskutim, apo jo? Me Kosovën, për fat keq, nuk futet automatikisht, sepse nuk futet automatikisht, sepse Kosova nuk është në statusin e Ballkanit të hapur. Por ama me Kosovën mund të diskutohen dhe dakordsohen. Me zvedit, po, që vajmë kështu. E kemi përmendur pak për para, duhet thjesht vetëm një program kompjuterik i doganave tona, në mënyrë që të mos kërkosh, të harxhosh me orë të tëra pritje, pagesa, vërtetime notariale, për çfarë? Për një certifikat fitosanitar. Pra, janë kushtet që neve ta realizojmë Ballkanin e hapur me Kosovën, ende pa qenë Kosova pjesë e procesit. Fatos, duhet bëj një pyetje sepse dakord ekonomia shkon në hezën gjithmonë më para, por gjithmonë kjo pjesë e Europës, kjo pjesë e botës ka qenë peng e problemeve politike, sidomos kapriçove, emocioneve të liderëve politik. Zoti Rama me zotin Kurti ka një raport të ftohtë, duhet theksuar personal, kjo është reflektuar ndoshta edhe financiarisht. Politika, si mund të kalohet, biznesi, si mund të kalohet? Gjithmonë biznesi ka gjetur rrugët, por po themi në mënyrë zyrtare. Duhet të ushtroj presionin pozitiv. Jam i bindur që ky raport do ngrohet, mangallin e ka aty, sepse janë parat që qoftë qytetarët kosovarë, qoftë qytetarët tonë, fitojnë nga një tregti e rritur, Arber. Prandaj e vetme rrugë është ngroja e tyre mes bashkëpunimit. Ti e di që më 31, po, dhjetor, ne i dhamë energji Kosovës në momentin më të vështirë dhe më të errët të tyre, sepse s'kishin marrë masa para prake, i kemi diskutuar së bashku. Pra, kjo është një raport që do, akuj do të shkrinë. Kanë qenë tjetë me shumë të drejtë, akuj të paragjykimeve, ndoshta edhe të disa, si thua, ndjesive nacionaliste më të zjarta se sa ç'duheshin, por jemi në një situatë të shkrirjes së akujve. Edhe pse nuk mund të themi që jemi në një muaj mjalti, jemi në rrugën e dur. Nëse më lejon, për të qenë dhe korrekt me atë që më kërkove një javë përpara, do doja të sqarojë një çikat të misterin lidhur me investimin e Durrësit të Migenës. Po mund ta themi shkurtimisht. Kemi kohë vetëm 2 minuta, por mund të jemi një 2 minuta. Ta trajtojmë me javën tjetër gjithsesi. Investimi që përmendëm të Alabar në portin e Durrësit. Serbi. Po, por që ka qenë para 5 vjetësh dhe pastaj u bë më i madh tregtare. Tregtare. Ai ka hyrë dhe është regjistruar, sepse kështu e bëjnë çdo kompani të madhe, për jo të shmangur në mënyrë jo ligjore, por për të patur disa një trajtim fiskal më të lehtë nëpërmjet të regjistrimeve në offshore. Të regjistruesh në parajsa fiskale nuk është një krim në vetvete. Pra është ligjore. Është ligjore. Kjo formë mund të fshehë brenda edhe mënyrën e evazionit, aty jemi në terrenin e palishëm. Por regjistrimin i kompanive në parajsat fiskale, vetë Delaware për shumë, shteti nga vjen presidenti i sotëm i Amerikës, është një nga senator për shumë vite. Po, është parajsë fiskale. Atje mund të regjistrohesh dhe ke taksa shumë të ulta se sa në vendet të tjera. Liechtenstein është parajsë fiskale, Luksemburgu është po ashtu. Malta një pjesë, Kipro, pra nuk është se të kriminalizon patjetër fakti që ti je regjistruar si parajsë fiskale. Në të kujtohet misteri pra, nuk ka gjë për të shqetësuar. Jo, mund ta themi. Po, sepse misteri kishte të bënte me refuzimin e qendrës së regjistrimit të një kompanie të ofruar nga ky investues. Nuk ka asnjë gjë sepse tre të tilla ka regjistruar në Serbi. Kryesoria është që qeveria e vendit që po pret investimin të jetë sa më bashkëpunuesi. Këtë kemi thënë dhe kemi theksuar. Po, do ta trajtojmë mbase më gjërsisht. Me shpresë se e mirë. Davarita pak ato vetë është shumë e saktë për këtë pikë dhe do ka kishte nevojë për një sjarim pasi ngritur shumë turnaja, gjithsesi. U kemi përbërë qytetarëve se realisht fjalnaja është e jashtëzakonshme. Mos kur futet politika në mes gjithmonë. Futet mungesa e njohurive dhe aq më tepër pasionin që i vëri për politikë dhe pastaj krijohet një mishmash, hajde dalësh. Mirë fatos. Shumë faleminderit. Faleminderit juve për pjesën e mbrëmjes së sot me lidhje me temën që kishim përzgjedhur. Mirë, ka një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak.